Nëse keni këtë grup gjaku, jeni mbret në shtrat. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E kënaqni partnerin me shkathësit tuaja në dhomën e gjumit? Më në fund kemi zbuluar sekretin tuaj. Besoni apo jo, ekspertët kanë konstatuar që edhe grupi I gjakut kanë ndikim në shkathësit tuaja në dhomën e gjumit. Studimet shkencore sërish kanë shkuar një hap përpara kur është fjala për seksin. Është zbuluar që njerëzit me grupin 0 të gjakut kanë prirje më të mëdha në unifikimin seksual me partnerin. Fjala është për njerëzit të cilët gjenden perfekt në mendimet logjike, por edhe e dëshirojnë forcën. Ata vetes I vënë qëllime të larta dhe në arritjen e tyre asgjë nuk mund t'i pengojë. Në të njëjtën mënyrë sillen edhe ndaj seksit. Njerëzit me grupin 0 të gjakut dinë se cilat karakteristika I kanë dashnorët më të mirë dhe bëjnë çdo gjë që të bëhen vërtet të tillë. Asesi nuk e duan monotoninë, andaj gjithmonë janë të gatshëm për të eksperimentuar. Pra, nëse partneri juaj e ka bashkë këtë grup gjaku e keni të garantuar seksin e rregullt dhe kënaqësinë kulmore, sepse ai kurrë nuk do të lejojë që të mbeteni të pakënaqura. Është interesante që ky grup gjaku është shumë I përhapur, gjë që flet që në botë ka mjaft dashnorë të mirë.